Prezentohet para publikut ekipi që do të organizojë festivalin e 62 të këngës Radiotelevizionin Shqiptar. Bojken Lako, drejtuesi artistik i festivalit, tha se puna për këtë event kaq të madh ka nisur para disa muajsh. Një nga temat kryesore të këtij festivali të vitit është fjala dhe muzika. Të kryejmë një standard edhe drejt poezisë, përzihes me kujdes të kuptimit të këngëve të nivelit të tyre muzikor. Drejtuesi i vendit Elton Deda tha se organizatorët janë përpjekur të zgjedhin këngë moderne. Të kryejmë një standard. Dhe ky standard duhet jetë pa tjetër të lëvizim muzikën e duhur shqiptare. Ky është mesazhi im për të gjithë. Ky është mesazhi im. Ne sjellim këngë sa më të mira, ne sjellim këngë të cilat kanë tekst dhe prandaj ne jemi treguar shumë të kujdesshëm në përzgjedhjet e këngëve. Festivali i 62 i këngës në Radiotelevizionin Shqiptar vjen me regji të Palikukës, ndërsa skenari është besuar Enkeldemit. Njëra nga prezantuese do të jetë aktorja nga Kosova, Adriana Matoshi, producent muzikor Alfred Kaçinari dhe Shpëtim Saraçi. Si vjet përkon edhe me një datë tjetër, para 20 vjetëve nga ky festival shkum për herë të parë në festivalin evropian. Unë shpresoj që do të merrni kënaqësinë edhe nga show-u dhe nga gjithë çfaqja që është menduar mirë. Unë vetë personalisht rikthehem në këtë festival se radhe me një pozicion të ri, me një pozicion që e kam mbulu dhe dikur, por me rolin e skenaristit dhe kam përshtypjen që do jetë një eksperiencë e jashtëzakonshme. Si prezantuese e re, gjithashtu është edhe një sfidë e madhe për mua, e si person që jam, mua më pëlqejnë sfidat, kështu që mezi po pres të filloj festivali dhe të kënaqemi me këngët që i keni përzgjedhur. Festivali i 62 në Radiotelevizionin Shqiptar mbahet në datat 19, 20, 21 dhe 22 dhjetor. Mbrëmjen e së mërkurës u hodhe dhe shorti për këngëtarët, të cilët do të këndojnë në natën e parë dhe të dytë të festivalit. Juria përbohet nga 11 antar, ku dy prej tyre do të merren me vlerësimin e fjalës. Këngëtari fitues, ashtu si edhe vitin e kaluar, do të zgjidhet nga juria, ndërsa në Eurovision do të shkojë kënga që do të zgjidhet me televotim nga publiku.